Dhe jemi rikthyer tashmë në studio, sikurse ju thashë edhe më herët, Ferdinand Dervishi, autori i ABC Story, më është bashkuar mëngjesin e sotëm. Përshëndetje. Ferdi, mirë se erdhe. Her pas here në ABC Story dina servir fakte, pamje filmike, regjistrime vokale shumë interesante që janë si ato copsat që plotësojnë puzzle-in e një pjesë të historisë shqiptare që vazhdon të mbetet me pikpyetje shumë të mëdha, për të mos thënë panjora, po them pikpyetje shumë të mëdha. Gjyqi i vitit 1983, kundër Feçor Shehut, Kadri Hazbiut, edhe gjithë grupit, pasaj dhe personave të tjerë. Ke siguruar pamje ekskluzive, për çfarë bëhet fjalë? Atëherë, ne kemi siguruar, aq sa është filmuar në atë kohë, ky gjyq është filmuar, dhe madje është filmuar me ngjyra, që ishte, e rrallë, dhe është i vetmi gjyq i kohës komunizmit që është ruajtur me ngjyra. Me teknologjinë me ngjyra që sapo ishte futur siç duket në atë kohë. Dhe ne kemi siguruar të gjithë gjyqin, pra aq sa është ruajtur nga gjyqi, sepse gjyqi mund të ketë qenë shumë i gjatë, mund të pas më shumë orë, por ne kemi gjetur të gjithë pra atë çfarë është ruajtur. Janë këto pamje që shohim tani? Po, janë këto pamje, janë nuk janë të këqija, sigurisht janë kaseta VHS që ne kemi digitalizuar. Kemi rikuperuar shumicën. Por sigurisht nuk kemi të parat që publikojmë. Pra ajo e reja që është që kemi të plot gjyqin, dikush tjetër Blendi Fevziu në emisionin e vet ka marr pjesë nga ky gjyq dhe i ka publikuar tashmë ato gjendën në internet. Ka marr madje pjesët, disa ka arritë të gjej disa pjesë interesante të këtij gjyqi, disa zhvillime interesante. Por se ne e jemi në thellësi, pra shohim edhe më tepër se sa kaq, sepse një pjesë emisioni që ai ka bërë. Dhe kemi siguruar disa gjëra që përbëjnë dhe thelbin e kësaj historie. Pra si zhvillohen ngjarjet, ç'a po ndodh aty, ç'është ky gjyq. Unë do ta quaja këtë gjyq gjyqin më të rëndësishëm të shekullit të shkuar në historinë e Shqipërisë. Do ta quaja më të rëndësishme. Çfarë plotësojnë në vetvete këto pamje të reja, sepse i ke quajtur shumë të rëndësishme, po çfarë plotësojnë? Atëherë, shiko, nga sa unë vura re, ka një, në më thënë, është futur, si të është gëshëra, dhe të planet, dhe të pamjet, që janë lënë mrapa, dhe të dosjet, sepse gjyqi dhe shkruhej, nga ato që ishin aty të pranishëm gjykatë sekretare, të cilët e shkruanin të gjithë gjyqin. Për shembull, ne kemi një dëshmi që vjen për parë Lambi Peçini. Lambi Peçini është akuzuar në kuadrë të këti grupi, si, me një fjalë, një nga njerëzit që bënde pjesë në të puçin e madh që po bënde Mehmet Shehu, sepse ky grup u akuzua si mbështetësit e Mehmet Shehut për të brarë Enver Hoxhën e për të marrë pushtetin e Enver Hoxhës, dhe ishte rezidenti i sigurimit shtetit në Francë, dhe gjasë me dinte ca gjëra që bënde Mehmeti atje, lidhje me agenturën amerikane e tjera tjera, dhe neve shohim që në pamjet filmike që janë ruajtur, ka më shumë... Janë me zësë, sa du të pyësja, janë me gjithë audio? Po, sigurisht janë me gjithë audio. Ne kemi titruar sepse janë pak të dobta, por duke lexuar buzët dhe duke u mbështetur dhe te dosja e shkruar, te dosja e shkruar, dhe kemi vënë re që për shkakun këto pamjet filmike që ne kemi tani, që po shohim tani, Lambi Peçinit, janë ruajtur në pamje filmike, por nuk janë në dosje, janë qethur në dosje. A e kuptoj. Domethënë kjo që ne shohim tani, ky është Lambi Peçini, kjo që ne shohim dhe dëgjojmë tani në dosje nuk ekziston e shkruar. Nuk ekziston fare e shkruar. Sepse ai flet për pjesën që ka rrahur. Më ka rrahur figët sot. Po, i rrinin mjekët me amoniak të hunda. Dhe ka një çudi në rastin e këtij, sepse ky në jetuesi nuk ka duruar dot. Më ato dhunë që ushtrohej. Pra i rrinin mjekët aty. Sa i bindet figët, ata e sinin prapë vetë dhe fillon të prapë dajakë. Dhe ka thënë, okej, dakord, unë i nënshkruaj që më thoni juve. Çfarë doni ju? Unë i nënshkruaj dhe i kanë nënshkruar. Vetëm për t'i dhënë fund vuajtjes. Për t'i dhënë fund vuajtjes për momentin. Dhe shumë i zgjuar kur vjen në seancën gjyqësore dhe i thot atij, këto janë pjesë në Francë që kanë lidhje me atë historinë e Lambi Peçini në Francë. Po këto, çfarë filmi më shihin këto të Francës? Janë të sigurta në gjyq këto? Jo, janë pjesë e dokumentarit, nuk kanë lidhje. Nuk kanë lidhje me këto, e kuptoj. Me më shumë me këtë se sa me atë që ne quajmë mbulim, pjesë mbulimi. Por desha të thoja këtë gjë që
Lambi Peçini, kur vjen në gjyq, kur vjen në gjyq, Arani Çelën ka përballë sigurisht një pasat. Sapo është ndarë nga jeta, edhe në pak ditë në parë, 98 vjeç. Gjyqi është bërë në gjykatën e lartë, pra trupa gjykuese ka qenë në gjykatës së lartë dhe gjyqi bëi në burg, në burgun më të sigurisë së lartë asaj kohe, 313 ai që është dhe sot. Dhe Lambi, kjo është fiqeret e shehut. Fiqeret e shehut. Edhe dëshminë e kësaj kemi të plot. Vjen për herë të parë, po. Vjen për herë të parë. Dëshmia e kësaj ka qenë vetëm 1 minutë në një film francez. Kishin siguruar francezët dikur dhe nuk është dhënë asnjëherë plot. Ai i thot gjykatësit, Lambi Peçini, që ishte thyer në hetuesi, i thot Arani Çelës, i zotëri, thot mua, atje më kanë thyer në mes dhe unë atje kam nënshkruar gjëra që nuk i kam bërë. Që nuk i kam bërë. Dhe ati isha në dorë të hetuesis, i thot, por këtu jam në dorë të drejtësis. Më një logikë shumë e plotë. Dhe unë i përmbajam atyre që them këtu për para trupit gjykuas. Dhe për para trupit gjykuas, a i thot, me të shehu, nuk a qenë agjende, nuk është atakuar me agjende, tjera, tjera. Pra, i përmbajat, a sigurisht ka dhe pjesë të veta, për shumë, dhe është një moment ku a i situash, i thot, Kadri Hazbiut, thot, ja u thak, shu ju këtë gjendë, thot, po së është këshu, është këshu. Dhe paka shumë historia e këti Lambi Peçini që ne imi futur në këtë pjesë të pare, imi futur qik me gjatë, është që a i është i vërtet. A i është i vërtet në ato qëfar di. Aty për para gjukatës është i vërtet. Thani, të vim pak në ko, të themi qarënësie ka këj gjyq. Këj gjyq është bërë në vitin 1983. Më faktë, të gjemë edhe për pak qasë të përdi? Jo, këj është një moment që del nga vetja Kadri Hazbiut, janë pamjet të që të transmitojnë për ertë parë. Del nga vetja, fillon e i vërtet gjukatës. Kjo është përsëritje. Atëherë, jemi në vitin 1983. Ka është vetë vrarë Mehmet Shehu, dhe ky është grupi që quhen në kuadër të pastrimit të grupit të Mehmet Shehut. Tani çfarë ndodhi? Në këtë periudhë, Enver Hoxha është shumë plak. Enver Hoxha ishte thuajse inaktiv, dhe këtë doja të pyesja, domethënë pse u vazhdua, kush e vazhdoi? Ndërkohë, njeriu që do merrte pushtetin dhe që po përgatitej për të marrë pushtetin ishte Mehmet Shehu. Por nuk ishte ky kandidati i Enverit dhe i Nexhmijes. Ata po përgatisnin diçka tjetër. Nuk donin Mehmet Shehu. Ishte pas një historik marrëdhënies refraktare midis tyre, midis Enverit dhe Mehmetit. Në momente të ndryshme i fuqizuar në vitet 50 nga rusët, nga mbështetja që jepnin sovjetikët me Mehmet Shehut, ai ishte treguar dhe goxha refraktar me Enver Hoxha. Kishte shumë pushtet. Dhe Nexhmia Hoxha dhe në librin që la të fundit, që la para se të diste, shkruan që Enveri nuk i besonte Mehmetit, sepse Mehmeti ishte dyfytyrësh. Ishte shumë pedant me gjithë të tjerët përveç me Enveri, dhe dëgjonte vetëm Enverin. Dhe Enveri, ose ajo vetë, ajo e le Enverit, ja le fajnë Enverit, nuk ishte i bindur që ajit ishte pasardhësi. Pra, familja Enver Hoxhës po përgatiste një tjetër pasardhës, a ishte Namiz Alia, gjetën rastin dhe goditën për një ngjarje shumë të vogël, Mehmetin dhe goditën dhe ai nuk duroj dot dhe shkoj drejt vetvrasjes, por këtu patën një problem, sepse Mehmeti kështë kruar një aureol, njëriu të besuar të shqiptarve, të asaj pjesët shqiptarve që doni komunizmë në qinqë që ishin së të shumica, ajo që quhet diktatore shumicën mbi pakicën, ajo shumica që përbëri shumicën, që donin partinë e punës, ishin antar të partisë punës, që dominonin këtë vënd, që drejtonin këtë vënd, që merrnin pak më shumë se të tjerët nga këtë vënd, në situash të mira materiale e tjera tjera. Këto njerës fillon të thoshin që këtu ka të rathti, është bërë një të rathti e madhe, dhe kjo përhap në popull, kjo i rëndon të Enverit. Aq më tepër, që ati duhet ja pastron të rrugën Ramizit, a i shikon dhe të Ramizit pasardhësin. Njëri që familja mund të kishtë në kontrol. Kishtë në kontrol dhe njëri të qetë e tjera e tjera. Por, a i nuk mund të linte dot as një, si të është njëri të fuqishëm, si që të Kadri Hazbiut. Kishtë e qenë 25 vjetë ministri brëndshëm. I kishtë e qenë krau i djathi me Mehmet Shehut. Njëri shumë i fuqishëm. Njëri që i kishtë e bërë të gjitha gjerat, qa shikoje në historinë e komunizmë në Shqiptari, kështë e bërë Kadri Hazbiut, ishte e imbrapa, që nga eliminimi i grupeve të diversantve që qëveshin në vitet 29-53, që i hodhën Amerikanët dhe Britanikët për rëzuar
Enver Hoxhën, ishte gjithmonë brava Kadri Hazbiut. Pra, Kadri Hazbiut ka qenë mbrapa gjithçkaje, në eliminimin e grupeve që ta shoqëtohet armiqësore, një nga shtyllat më të forta ka qenë mbrapa Kadri Hazbiut. Do thotë Kadri Hazbiut në farë mënyre pësoi fatin që ishte po ta linte pasën veri. Po ta linte pasën veri e sfumonte Ramizin. Ramizin. Ishte më fuqishëm se Ramizi. Por më tepër që kishte edhe Feçor Shehut, ministri i brendshëm, që mendoi që edhe ky ishte pjesë e grupit të Mehmet Shehut. Atëherë ai mendoi që unë duhet të spastroj këto të gjithë, t'ia le të pastër se ky s'ka këllqe ta bëj. Ky s'ka këllqe. Ky s'është si unë, s'ka hapin tim. Dhe ja pastron rrugën. Mirë, po kjo ndodhet, kjo të hapet në popull me probleme. Sepse Kadri Hazbiut një ishte njëri i besuar, ai ishte trembetuar si tillë, Mehmet Shehut po ashtu, Feçor Shehut po ashtu, etj. Dhe në këtë moment i duhej që këta të thyeshin në gjyq, të thyeshin dhe të pranonin një skenar të sigurimit shtetit, që këta kishin qenë vërtet. Si u realizua? Pra përveç pjesës së dhunës që foli Lambi Peçini, që ne e patë pak më parë të zëdë figurë, si vepronte sigurimi shtetit? Si arinte ti bënte njerëzit të zbatonin skenare? Nuk e kishin prerë të parë. Nuk e kishin prerë të parë. Në këtë gjyq nuk e në thyër vetëm dy veta, Kadri Hazbiut dhe Feçor Shehut. I kanë rraur, i kanë masakruar, i kanë me muajt të tërë, i kanë shpërfytyruar, dhe nuk u thyen. Por u thyen të tjerë, për shumë, Lambi Peçini që shpjeguam u thyje, por në gjyqë sa tjetër, por Gani Kodra, për shumë, i thyër në gjyqë tjetër i akusuar, të njëti në gjë mbajti një gjyqë, ali qeno i thyër në gjyqë, shoqërusë me Meqeut, të njëti në gjë. Pra, dhe ajo që erdi si thuesh ajo në tort, ajo që shian tort, ishte thyrja e Feçorit Shehut. Kjo është shumë interesante. Ajo gjykoj një tjetër... Më nxirin dhe njërë pamjet me audio ndërko. Po. Ajo ishte... Kjo është Feçorit Shehut. Feçorit Shehut që vjen të dëshmoj në gjyqin e Kadriut, sepse grupi Feçoritit ishte indar, gjykoj më vete. Vjen të dëshmoj kundër gatë Kadri Hazbiut dhe gjithë të tjerve. Rethanat e thyrje se sa janë me njerë basë vdekjes djalit. Pra ajo ishte ndërko e arrestuar dhe djalit saj që e kishë një internuar, bën vetë vrasje, me ndohet, a ishte ingjenier elektrik, elektronik, lithë të susta e krevatit, diçka e tjilë lithë e atë, dhe bën vetë vrasje, dhe me njerë basë vrasjes djalit të maftë, si duket për të ruetur pjesën tjetër familjes, ajo thujet, dhe fillon dhe reciton aty të gjyqi i Kadri Hazbiut, gjithshka i ka shkruar sigurimi shtetë. Kjo ishte si tuash dhe kur thot Arani Qela, që i thot, ore zotëri, i thot Lambi Peçinit, po, i thot, dëshmija thot e Feçorit Shehut, dëshmija Gani Kodrës, e këti, janë në një linjë, pse i jotja rëzohet, pse ti thua që është ndryshe, i thot e, po, i thot, sëpse u mua më keni gëzëndur, thot ndruat, i edhe më thosht e që këto do thuash, në qyqë, më kuptan, kurse unë po them që jo, së janë të vërteta, unë atje në jetuasi, unë kam në shkruar nga dhuna, nga frika, tani po i dhënë të vërtetën, që së është kësho. Gjithësësi, kjo histori, tjetër histori, tjetër pse duhet të bëj, këtë gjyqi dhe duhet të pastroheshin këta njëri. Pra, përveç fakti që i hape rrugë Ramizalis, i pastrohe rrugë Ramizalis, e dyta justifikohi në popull, që me emet që është një tratar, është një poliagent, ja, dhe thanë bashkëntorët e ti, e tha gruje e ti. Pra, justifikohi e tjetra ishte që ata shumë nërë djallëzore, kjo është shumë djallëzore, është që të vishnin këtyre të gjitha dështimet e dyra teshme të regjimit komunist, të gjitha krimet e dyra teshme të regjimit komunist, të gjitha, si të është, incidentet e rezikshme të regjimit komunist. Të kujtojmë disa, ne kemi bërë një film për Rukije Ramo, për shumë, një grua, një vajzë e bukur, mësues e antropoi, e cila ishte vënë shënjestër nga aji sigurimi të operatori për të pasë të dashur, i plot fuqishmi, ajo i refuzon dhe në fund, aji këllon i Feçor Shehut, dhe e marri këtë nga i njeri, që ishte njeri i regjimit, i përkiste regjimit, ishte një mësuese, daluar në aksione, tjera, pra ishte një nga njerëzit si tuash më që binin më shumë në syna të kontropoj, kjo, pra si tuash si njeri që po i shërben të regjimit, dhe marrin këtë njeri dhe godasin, e bëjnë spione, dhe i shkatërojnë komplet jetën. Kjo ishte një nga historit që vjen dhe pëlcet në gjyqë. Pëlcet në gjyqë. Në këtë gjyqë? Në këtë gjyqë. Sepse ju duhej atyre, sepse ishin në kuadrën e mbledhjes e informacioneve në popull, ku ishin e ku ishin këto informacione, që të godisin e këta, sepse këta nuk i godisje dotë, se këshin qenë shërbëtor të zelëshëm të ati regjimi.
Nga më të zellshmi, nuk I kapje dot, ku do I kapje? Dhe përsasin këto histori të tjera. Për shembull, dhe në gjyqit, teme se iku është rahur me shkopinj shkoze, pra I thot një nga këta të krerë dhe sigurimit, shko më merë, thot, 20 shkopinj shkoze nga kajtë të trajshë, do të sili këtu, dhe hynë dorë një natë të tërë, ndëronë njëri tjetëri në kurrisë, në kokeve, dhe dërsa e vdesin. Teme se iku, dhe kjo dhe në gjyq tjetër, dalin gjyq... Pra, në informire, kjo gjyq për të goditur këta, zbardi shumë qështje të tjera që shëndodur në shkuarën. Dhe ju më vesh fajt... Të faturonin të gjitha dështimet e shkuarës. Pra, prapi bënin një pastrim tjetër, enverogjës, s'ka faj, tjera, tjera, po këta ja kanë bërë gjithë pislijet. Ferdi, falemderit, këto e në histori që sa e rëti të gjosht, dhe mos kur pasurohen me detajet të tila, gjithmon gjallin shumë kuriozitet, nuk do jetë vetëm një episodi e bisë histori, apo jo do tjetë tre tila, do tjetë seriali një farë mënyra? Këshu e kemi parë të shojmë se sa mre fjalli ideja është që në mos të përsëritemi, të cilim gjëra të reja, pra në kuadrin e atyre të rejave që amund, cilim ne do e zgjasim aji sa mbanë. Kur do tjetë publikimi I parë, I pjesës parë të shumë? Të djelen në orarin e rritë në orën 19.25. Të djelen në 19.25 do tjetë pjesë e parë njërit nga gjyqet më të famshëm dhe më famë keqë. Një herëzit, klasin për një periud që njërzit... Kadri Hazbiut, Feçor Shehut dhe të tjerëve. Êshtë një periud që njërzit e njohim keqë, sepse është serviru në ndryshe nga historia e kohës komunizmi, dhe cila qëditërisht për mua nuk njojnë histori të re, nuk e kemi të shkruar historinë si duhet, dhe mos harrojmë që ndrojnë dhe brezat, shumë shpejt, ka brezat e rinjë që se njojnë fare atë, brezat e rinjë se njojnë fare, ka brezat që kanë lindë në basë në ndjetës e tjera, tjera, njerëzit quditërisht ka një situash një etje për pjesën e komunizmit si ka qenë kjo. Prandaj, unë besoj që janë emisione me interesë. Ferdi, falemderit. Falemderit edhe për pamjet që na solle, ishin vërtet ekskluzive që shfaqen për herë të parë, me zë dhe me figurmat edhe me ngjyra. Mirë, isha me Ferdinand Dervishin, të dielën orën 19.25 ju do të mund të ndishtë një gjithmonë këtu në ABC pjesën e parë të këti dokumentar, ishtë lidhet me gjyqin në famkejsh të vitin 1983, jam pamjet që nuk janë shfaqur kur më parë, ne shfaqim sot vetëm një pjesë të tyre, ka shumë të tepër se aq. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.